Pra ishte Olton Çaçi, kryetari i ri i bashkisë Sarandës, fitues, kandidati i Partisë Socialiste. Përfundoi edhe në Sarandë në 52 qendrat e numërimit. U mbyllën edhe në Sarandë, me diferencë të madhe, fitoria Olton Çaçit ndaj kandidatit të bashkëfitojmë Ardit Çikuli në bashkinë e Sarandës. Këtë janë pamje të drejtë për drejta të pandërprera që prandaj përcjell kolegja Odeta Dume nga Himara, aty ku është mbyllur tashmë procesi në Himar, siç e kemi transmetuar, janë mbyllur 36 qendrat e numërimit fitues, edhe pse ngushtë u shpall Alfred Beleri ndaj Jorgo Goros. Të janë pamjet, jemi në sheshin. Nërkohë Nertil, po arim edhe pran lokalit. Nertil, më dëgjon? Po, Deta. Po arim pran lokalit të zotit Beleri, po arim afër lokalit të zotit Beleri, në prostit të zotit Beleri, i cili u arrestua pikërisht në ambientet e lokalit të ti. Dhe po afrohemi ndërkohë edhe sheshit Omonia, aty ku do të nisi festa. Ndërkohë që festimet dhe këndimet po bëhen në gjuhën greke nga qytetarët. Dhe fatkesisht nuk mundem të përkthej sepse nuk e njoh këtë gjuhë. Ka tani e kam fare të vështirë për të mësuar se çfarë thonë simpatizantët. E vështirë është, përmendin emrin e Fredi Beleri, duken të elektrizuar. E qartë, emrin e Belerit përmendin, ndërkohë që duket që janë të gjithë duke bërë gati për të festuar. Parin edhe afër sheshit Omonia, aty ku është edhe Selia, zyra e koalicionit bashkëfitojmë. Tani po këndojnë në Shqip, po këndojnë në Shqip dhe besoj që po na respektojnë dhe ne gazetarëve shqiptarë, sepse pranë vetes unë kam dhe shumë gazetarë të mediave greke, të cilët po raportojnë dhe kuptojnë gjithçka në vendin tonë, fatkesisht unë shqiptare në Himar kuptoj asgjë se si festohet. Ata dinë dhe shqip, po hajde se flasin vetë greqisht. Mirë, Odeta, do kthehemi sërish me ju, vetëm do shkojmë në një moment në Sarandë.